you tell music. Mas a música vem do Jordan, do Swim. Do Tim Pickersmi e Internetit. Të shojmë se kush ka marrë më shumë klikime. Televizionin Blue Sky i jep çmimin e internetit me motivacionin për numrin më të madh të klikimeve këngëtarit. Faleminderit shumë mirë kujtimi sot në Zimbra Busha, isha dashi do të ditet fort. Faleminderit të gjithë në shkollën e përmijë mundim, Vitërkola, i cili është mbështetës kryesor në rrugën e muzikës. Faleminderit shumë. Faleminderit.